Gjykata e Strasburgut jep vendimin për vrasjen e Alex Nigës më 21 janar, fajson shtetin për përdorimin e armëve dhe mos zbardhjen e ngjarjes. Kancelari Gjerman Scholz kundështon blokadën greke për Shqiprinë. Problemet dypalçe nuk duhet ta pengojnë procesin e integrimit. Pjesa e mbetur e unazës së madhe në Tiranë do të përfundojë në dhjetor 2024, financime edhe për ndërtimin e një shitore buzëlumit të Tiranës. Mjekët japin alarmin për rritjen e shpejtë të numrit të personave të prekur nga diabeti, sëmundja nuk po kursen as të rinj dhe fëmijët. Ora 19, mi mbroma. Ky është edicioni qendror i lajmeve në Vision Plus. Pastitujve, shkojmë me radhë. Gjykata e Strasburgut i ka dhënë të drejtë familjarëve të Alex Nigës, që u vra më 21 janar 2011, duke kërkuar hetimin dhe dënimin e autorëve. Gjykata argumenton se krimi nuk është zbardhur dhe se shteti është fajtor, pasi garda përdori forcën dekeprurse në kundërshtim me konvendet europiane. Madje në vendim ngrihen dyshime se video regjistrimet u fshin menjëherë pas protestës për të fshehur të vërtetën. Gjykata e Strasburgut ka dhënë vendimin për Alex Nikën, protestuesin që u vra më 11 janar të 2011-s, duke dalë në përfundimin se hetimi është i paplot dhe vrasja e tij duhet zbardhur. Gjykata vëren se hetimi është ende i hapur. Në këtë drejtim, gjykata konsideron se autoritetet duhet të vazhdojnë për aq kohë sa rezulton e realizueshme përpjekjet e tyre për të zbardhur rrethanat e vdekjes së Alex Nikës dhe identifikimin dhe ndëshkimin e përgjegjësve sipas rastit. Gjykata e Strasburgut ka gjetur mangësi në procedurën e ndjekur nga garda aso kohe për të qelluar në ajër për të shpërndar turmën. Gjykata arrin në përfundimin se përdorimi i forcës vdekjeprurse nga oficerët e gardës kombëtare që rezultoi me vdekjen e të afërmit të ngushtë të aplikantëve AN nuk ishte në përputhje me kërkesat e nenit të dytë të konventës. Gjykata ka konstatuar mangësi në kuadrin ligjor që rregullon përdorimin e armëve potencialisht vdekjeprurse në lidhje me operacionet e kontrollit të turmës në përgjithësi, defekte serioze në planifikimin dhe kontrollin e ngjarjes në shqyrtim dhe një dështim të demonstruar se përdorimi i forcës vdekjeprurse nga oficerët e gardës kombëtare që rezultoi në vdekjen e antarit të familjes së aplikantit ishte absolutisht e nevojshme, duke pasur parasysh rrethanat. Po ashtu, si pas Gjykatës Evropiane për të drejtat e njeriut, fakti që një pjesë e madhe e video regjistrimeve u fshin me njëherë pas ngjarjes, ngresh qëtësime serioze se veprimet mund të kenë qënë të qëlimshme për të fshehur të vërtetën. Gjykata e Strasburgut u shpreh për vrasjen e Alex Nikës, pas padisë që dorzuan familjarët e tij atje, të cilët janë të zhgënjur nga drejtësia shqiptare. Ndërkohë, dy vite më parë, Prokuroria e Tiranës rihapi hetimin për vrasjen e Alex Nikës. Mark Nika, xhaxhai i Alex Nikës që mbeti i vrarë në bulevard, kërkon që çështja të hetohet nga Prokuroria e posaçme. Ai thotë se 21 janari është një krim shtetëror që duhet zbardhur deri tek ata që urdhëruan të qellojë me armë mbi protestuesit. Vendimi i gjykatës e Strasburgut që akuzoi shtetin shqiptar për vrasjen e Alex Nikës dhe që nuk ka arritur dot që të zbardhë ngjarjen dhe të dënojë autorët, është mirëpritur nga familjarët e viktimave të 21 janarit. Për Vision Plus, Mark Nika, xhaxhai i Alexit, thotë se gjykata ndërkombëtare detyron SPAK që të nisë hetimet, pasi kemi të bëjmë me një krim shtetëror që implikon Sali Berishën dhe ish-ministrin e Brendshëm të asaj kohe Lulzim Bashën. Ne ndërsia kemi kërkuar gjithmonë dhe vazhdojmë që drejtësia SPAK-u ta marri kryesisht ex officio hetimin e çështjes. Dhe tani s'ka nevojë më që të bëjë interpretime, sepse gjykata e Strasburgut, me sa kemi në informacion, e ka urdhëruar drejtësinë shqiptare që të hetojë në mënyrë të qëndrueshme çështjen tonë. Nika shprehet se prej shumë vitesh policia dhe prokuroria e Tiranës nuk kanë kryer asnjë verifikim për zbardhjen e plotë të 21 janarit, duke lënë pa autor vrasjen e Alexit. Ne kemi kërkuar SPAK-ut me kallëzim penal që të merren në përgjegjësi penale ish kryeministri Sali Berisha, ish ministri i Brendshëm asaj kohe dhe komandanti i gardës Andrea Prendi, si organizatë kriminale që kanë vrarë njerëz pa fashë në bulevard.
Spaku nuk e ka pranuar si kallëzim dhe e ka nis prokurisë Tiranës, e cila e ka në sërtar pa asnjë veprim. Familjarët e Aleksnikës ju drejtuan edhe më herët Spakut, institucioni i cili delegoi këtë çështje në prokurorinë e Tiranës. Kjo e fundit prej 2 vitesh është ende në pritje të provave të reja nga policia e Tiranës, procedura që nuk janë kryer ende. Të akuzurit e vetëm për 21 janarin, dy gardistët, Andrea Prendi dhe Agim Lupo prej shumë kohësh janë të lirë. Ata kryen një dënim fare të lehtë për ekzekutimin e Ziver Veizit dhe Faik Myrtajt, ndërsa vrasja e dy protestuesve të tjerë ka mbetur pa autor. Kronologjia gjyqësore për vrasjen e 4 protestuesve në mes të bulevardit të kryeqytetit më 21 janar të 2011-s vijon edhe 12 vjet më vonë. Për ngjarjen tronditse u morën të pandehur dy gardist, Agim Lupo dhe Andrea Prendi, konkretisht për vrasjen e Ziver Veizit dhe Faik Myrtajt. Në maj të 2012-s u çel procesi gjyqësor ndaj tyre me akuzën e vrasjes. Në një vit seancë gjyqësore, prokurorët Shkëlqim Hajdari dhe Adriatik Cama kërkuan 23 vjet burg për Andrea Prendin dhe 25 vjet për Agim Lupon. E megjithatë, në fund togat e zeza i shpallën të pandehurit të pafajshëm. Ndërsa apeli në 2013-ën dënoi me 4 vjet burg në total dy gardistët nën akuzën e vrasjes nga pakujdesia, ku Prendi u dënua me 1 vit për vrasjen e Faik Myrtajt, e ndërsa Lupo me 3 vjet për vrasjen e Ziver Veizit. Pa autorsi mbetën vdekjet e Aleksnikës dhe Hekuran Dedës. Kalvari gjyqësor u shtri edhe në gjykatën e lartë, e cila në prill të 2016-ës rrëzoi rekursin e prokurorisë për vendimin e apelit. Familjarët e viktimave, të pakënaqur nga vendimi dhe hetimi, ju drejtuan gjykatës me padi civile për dëmshpërblim financiar, çështje që përfundoi deri në gjykatën europiane të drejtave të njeriut në Strasburg. Sipas vendimit të Strasburgut, qeveria u akordoi familjarëve 2 milion euro e më pas edhe 970.000 të tjera shtesë. Sot, dy gardistët Agim Lupo dhe Andrea Prendi, të vetmi të dënuar nga procesi, janë të lirë. Ndërsa vdekjet e Aleksnikës dhe Hekuran Dedës janë ende të pasbardhura. Në të parin reagim pas vendimit të gjykatës së Strasburgut për 21 janarin, Sali Berisha u shpreh se është i hapur për çdo hetim. Ish-kryeministri tha para gazetarëve se nuk do të ketë asnjë pengesë prej tij për zbardhjen e vrasjes së 4 protestuesve përpara selisë së qeverisë në vitin 2011. Lideri i opozitës Sali Berisha deklaroi se është i hapur për çdo hetim në lidhje me protestën e 21 janarit të vitit 2011, ku mbetën të vrarë 4 qytetarë. Pas mbledhjes së grupit parlamentar, Sali Berisha, i cili në atë kohë ishte kryeministër, sqaroi se nuk e ka lexuar vendimin e gjykatës së Strasburgut për çështjen e Aleksnikës, por mbetet i hapur për zbardhjen e ngjarjes. Nuk e kam lexuar, por siç e din ti, nuk ka patur edhe nuk mund të ketë kurrë pengesë hetimi nga Sali Berisha. Kjo është komenti që bëj për çdo gjë. Se si është bërë hetimi, dosjet janë aty, vlerësimin që ka bërë gjykata, s'kam asnjë kundërshtim. Ndërkaq opozita vendosi të vazhdojë protestën e saj në parlament për të drejtat që ja garanton kushtetuta. Deri më tani, deputetët demokratë kanë dalë të bllokojnë mbledhjet fizike të komisionit, por diskutimi e miratimi i ligjeve ka vështuar online nga mashtranca. Kur azgjësohet parlamenti dhe shtrohet në fiktiv, shtrohet në digital, do të thotë që opozita ka korë fitoren më të madhe dhe do të thotë që Edi Rama ka dëshmur se parlamentin i është i aftë ta shumëzoj me zero. Protesta e opozitës nisi pasi mazhoranca rrëzoi kërkesat e saj për ngritjen e komisioneve hetimore, si dhe rrëzoi kërkesën për ndryshimin e anëtarëve që i përkasin Partisë Demokratike në Komisionin e Reformës Zgjedhore. E drejta e opozitës për çuar përpara reformës zgjedhore nuk zgjidhet duke u fshehur pas mbledhjeve online të komisioneve. E drejta e opozitës për të përfaqësuar me kë ajo dëshiron, nuk zgjidhet me shtimin e forcave të Gardës Republikës në kryesinë e kuvendit. Këtë javë nuk ka mbledhje të parlamentit, por të hënën do të shqyrtohet ligji financiar më i rëndësishëm i vitit, buxheti. E mbetet për të parë se çfarë strategjie do të zgjidhë Partia Demokratike për të bllokuar diskutimet. Janar 2011, Partia Socialiste në atë kohë në opozit e lajmëroi zyrtarisht policinë e Tiranës për mbajtjen e protestës, e cila do të përfundonte me vrasje, me anë të një shkrese.
Ajo shkresë mbante në shkrimin e Besnik Bares, në atë kohë kryetari i Partisë Socialiste për rrethin e Tiranës. Edhe për këtë arsye zoti Bare u thir disa herë në atë kohë nga prokuroria për të marrë në pyetje. Me zotin Bare do të bisedojmë drejt për së drejti me mbrëmja. Zoti Bare, çfarë reflektimi bëni sot më shumë se 12 vjet që kanë kaluar nga protesta dhe në lidhje sidomos me vendimin e gjykatës së Strasburgut për vrasjen e Aleks Nikës? Faleminderit që më keni ftuar. Së pari unë do falenderoja të gjithat ata gazetarë, media të cilat realisht e zbardhën këtë ngjarje, sepse nëse do të shihesh që ndërimi që ka mbajtur kryeministri Kos dhe në tërsi Partia Demokratike, kjo ngjarje sot do kishte ngjyra të tjera ku do të akuzohesh opozita për vrasjen e tyre, sikurse e ka deklaruar fill atë mbasdite kryeministri për vrasjen e tyre nga vetë përfaqësuesit e opozitës. Lidhur me vendimin që është marrë në Strasburg, unë do thosha që ky është një leksion jashtëzakonisht pozitiv dhe jashtëzakonisht i rëndësishëm për institucionet e drejtësisë shqiptare se si duhet veprojnë edhe për ngjarje të cilat do i quaja patate të nxehta dhe përgjithsisht institucionet e drejtësisë shpeshherë i shmangen këtyre ngjarjeve sepse e tillë ka qenë historia në përgjithësi e institucionet e drejtësisë. Unë shpresoj shumë që institucionet e sotme të drejtësisë do e rimarin edhe njëherë të ngjarje dhe fakti që ish kryeministri nuk është më faktor që përcakton zhvillimin e tyre, them që ka shumë mundësi që kjo ngjarje të zbardhet dhe njëkohësisht unë do thosha që do të përbënte një pikë kthese për historinë e zhvillimit të shoqërisë shqiptare, sepse deri më sot asnjë lloj penaliteti nuk është bërë për ngjarje kaq të rënda ku merr pjesë vetë shteti në krime shtetërore. Që ishte një krim shtetëror nuk ka diskutim. Partia Socialiste është zotuar atëherë dhe shumë herë më pas se nuk do të ishte dorë nga betejë për të zbardhur ngjarjen dhe për të vënë përgjegjësit përpara drejtësisë. Ende sot familjarët, sidomos për opinionin publik, beson dhe thotë se nuk është bërë ende drejtësi. Sigurisht nuk është bërë ende drejtësi, sepse kjo ngjarje nuk është zbardhur. Nuk janë vendosur përpara si thotë përgjegjësive personazhe që tashmë edhe janë filmuar, por njëkohësisht ata personazhe nuk mund të qëllonin pa patur një urdhër nga superiorët e tyre. Dhe është një fakt shumë i rëndësishëm që ato forcat policisë që ishin direkt me presionin më të madh të protestuesve, ato nuk reaguan në këtë mënyrë aq agresive, aq asimetrike duke përdorur armët. Ishte garda, e cila është një institucion dhe staf i cilit është jashtëzakonisht i trajnuar, jashtëzakonisht mirë e njeh ligjin kur duhet veprojë. Dhe ata kanë vepruar vetëm me një urdhër, vetëm me një urdhër që ka qenë nga lartë. Ata nuk veprojnë pa urdhër. Zoti Bare, përgjegjësia. Po, zoti Bare, përgjegjësia është e ministrit të brendshëm dhe ish kryeministri. Ju keni disa kohë që jeni larguar nga politika aktive, nuk merreni më me politikë. Pak më parë thatë që ju shpresoni se një ditë do të bëhet drejtësi. Sot nga pozitat e njeriu që nuk merret me politikë, a besoni se do të bëhet drejtësi apo vetëm shpresoni? Unë shpresoj veçanërisht edhe pas këtij vendimi, se me sa duket institucionet e drejtësisë, edhe pse janë reformuar, nuk kanë patur predispozicionin e dur pas ekspozimeve që kanë bërë familjarët e Aleks Nikaj për ta rimarë dhe për ta rishqyrtuar këtë problem. Dhe tashmë, me këtë vendim që kanë marrë gjykata e Strasburgut, unë shpresoj dhe besoj që ajo do rimedhet dhe do zbardhet, sepse faktet janë evidente dhe përgjegjësit janë evident. Biles përgjegjësit u përpoqën qatë natë që të krijoni një lloj alibie, duke thënë me çadra pistolete, ku dyn me ca historira fantashkencë që është absurde. Faleminderit Besnik Bare, ish deputeti i Partisë Socialiste, ish kryetar i Partisë Socialiste për Tiranën në kohën e organizimit të protestës së vitit 2011. Ecim tej. Gjermania i thotë jo blokadës greke ndaj Shqipërisë
për mbajtjen e konferencës së dytë ndërqeveritare. Një konferencë për shtyp me kryeministrin grek Mitsotakis, kancelari Scholz deklaroi se problemet dypalëshe nuk mund të pengojnë antarësimin. Kancelari Gjerman Olaf Scholz është shprehur kundër çdo lloj veto të mundshme nga Greqia për të bllokuar mbajtjen e konferencës së dytë ndërqeveritare të Shqipërisë për hapjen e grup kapitujve të parë. Scholz e ka shprehur qëndrimin e tij që mos marrveshjet mes fqinjëve të rajonit të mos pengojnë procesin e integrimit në konferencën e përbashkët për shtyp që mbajti me kryeministrin grek në Berlin. Wichtig ist, dass eine Erweiterung auch begleitet sein muss. Kam punuar shumë me vende të ndryshme për të siguruar që të mos ketë asnjë bilateralizim që do të pengonte suksesin e procesit të antarësimit. Në të gjitha mosmarrveshjet midis vendeve të rajonit, Berlini është në anën e procesit të antarësimit në BE, sepse dëshiron që kandidatët për antarësim të arrijnë atë sa më shpejt. Në progres raportin e pak ditëve më parë, Komisioni Evropian rekomandoi fillimin e bisedimeve për tre grup kapituj deri në fund të vitit 2023. Këta kapitu janë nga më të rëndësishmit pasi kanë të bëjnë me demokracin, funksionimin e institucioneve demokratike dhe prokurorimet publike. Që bisedimet të hapen, duhet mbështetja unanime e 27 vendeve në Këshillin Evropian të shteteve antare të Bashkimit Evropian. Mediat gjermane shkruajnë se më 11 nëntor, Greqia vendosi të mos i bashkohet shteteve të tjera antare për të plotësuar kërkesën e Komisionit drejtuar Këshillit Evropian për hapjen e negociatave për tre grup kapitujt e parë, por megjithatë vendimtar do të jetë takimi i dhjetorit. Shkak për ngërçin mes vendit tonë dhe Greqisë është mbajtja ende në burg e kryetarit të zgjedhur të Bashkisë së Himarës, Fredi Beleri, i cili u arrestua përpara zgjedhjeve të 14 majit për blerje të votave. Ekspertë të çështjeve europiane thonë se Athina zyrtare mund të përdor veton për të penguar procesin e antarësimit të Shqipërisë, por ky qëndrim do të krijonte një pozitë vështirë për Greqinë, e cila duhet të bindë Këshillin Evropian për vendimin e saj. Kur Shqipëria është në pritje të mbajtjes së konferencës së dytë ndërqeveritare, e kërkuar kjo edhe nga Komisioni Evropian në progres raportin, mediat greke raportojnë për një bllokim të saj sipas ndëshkuese për çështjen Beleri. E përditshme Kathemerini, që i referohet burimeve diplomatike, shkruan se Athina zyrtare nuk nënshkroi dokumentin e 27 vendeve anëtare të BE-s që sugjerojnë hapjen e grup kapitujve të parë, që përbëjnë edhe çelën zyrtare të negociatave antarësuese të Brukselit me Tiranën zyrtare. Gledis Gjipali, ekspert i çështjeve evropiane, thot për Vision Plus se në parim mundësia që Greqia të vendosë veton ekziston. Mund të ndodhi sepse vendimi merret me unanimitet dhe është e domosdoshme që çdo vend të jetë dakord për mbajtjen e konferencës ndërqeveritare, nisjen e negociatave, siç do duhet po ashtu për çdo kapitull, për çdo grup kapitull. Deri te vetoja, procedura e kërkon që ajo duhet të kalojë në disa tryeza diskutimesh para se të mbërinë atë të udhëheqësve të BE-s në Këshillin Evropian, që jep autorizimin për hapjen e grup kapitujve të parë që lidhen me shtetin e së drejtas. Nuk mund të procedoj pa patur okejin e Greqisë, por do të vendoste Greqinë në një pozicion shumë të vështirë nëse do të bllokonte procesin duke pasur kundër gjithë vendet e tjera anëtare. Bëhet një diskutim paraprak në nivel ambasadorësh, në nivel zyrtarësh, më pas shkon tek ministrat e jashtëm nëse nuk ka një dakordsi, apo më pas edhe tek liderat kur mbahet Këshilli Evropian që do të jetë në 15-16 dhjetor të këtij viti, për të zhbllokuar situatën. Pra, nuk është aq e thjesht, sepse nuk është një çështje mirëfilli bilaterale, një çështje që Greqia po e trajton në kuadër drejtave të njerëzit dhe kritereve që Shqipëria duhet të plotësoj për të qenë antar i Bashkimit Evropian. Në një farë mënyrë duhet të bindi dhe ato vende pse do të vendosi veton. Deputeti socialist Agron Çela është thirrur sot në prokurorinë e posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar. Për afro një orë gjysmë, ligjvënësi socialist është marrë në pyetje nga hetuesit e posaçëm. Nuk dihet ende se për cilën çështje është thirrur deputeti Çela. Në një prononcim të shkurtër pasi doli nga SPAK, i pyetur nga gazetarët, ligjvënësi mohoi të ishte pyetur për dosjen Qez Dia, duke thënë se kishte ardhur po punët e tij. Shumë mirë, kryetari është kryetari i partisë jemi. Unë. Komisionari shtetërori i zgjedhjeve Ilirian Celibashi vendosi sot që të mos i heq mandatin kreut të bashkisë së Kuqovës, Kreshnik Hajdari. Sipas tij, vepra penale për të cilën ai është dënuar në Greqi nuk përfshihet nga dekriminalizimi.
Kuçova nuk do të shkojë në zgjedhje vendore të parakoshme. Me vendim të komisionerit të zgjedhjeve Ilirian Celibashi, Kreshnik Ajdarit nuk i hiqet mandati kryebashkiakut. Nuk ka një shkak ligjor që kryetari të bashkisë Kuçovë të ndërpritet mandati. Fati Kreshnik Ajdarit u vënë në diskutim pasi koalicioni Bashk Fitojmë vërtetoi pretendimin se kryebashkiaku i Kuçovës gënjeu në formularin e dekriminalizimit. Dokumenti sjell nga drejtësia greke konfirmoi se Kreshnik Ajdari rezulton i dënuar me vendim të formës së prerë për veprën kalimi palishëm i kufirit në fundin e viteve 90, por ai nuk e kishte deklaruar me argumentin se nuk ishte në dijeni të vendimit të gjykatës së Janinës. Për Ilirian Celibashin, edhe sikur kryebashkiaku i Kuçovës ta kishte deklaruar, atij nuk do t'i ndërpritej mandati pasi vepra e kryer nuk është subjekt i ligjit të dekriminalizimit. Në vlerësimin tim qëndron bindja që një subjekt i cili ka detyrimin për shkak të angazhimit që kërkon të marrë në zyrë publike të plotësojë një formular dhe deklarimi, nuk ka detyrimin të përfshijë atë të dhëna të cilat nuk përbëjnë shkak për të kandiduar. Vendimi u prit me revolt nga Lefter Maliqi, kandidati i opozitës që humbi në vendoret e majit. Ky që bën ky këtu bashkë me këta është turpi më i madh i Shqipërisë. Diktatur e pastër. Që edukonet e qëro bërë, po se kështu edukon ti vajzën tënde edhe unë vajzën time? Betet për të parë nëse bashkë fitojmë, do të vazhdoj betejën ligjore në Komisionin e Ankimimeve dhe Sankcioneve. Unaza e madhe e kryeqytetit do të hapet e plot për automjetet në dhjetor të vitit të ardhshëm. Ministra e Infrastrukturës Belinda Balluku sqaroi se veç rrugës do të financohet ndërtimi i shëtitoreve në brigjet e lumit të Tiranës. Vepra më e rëndësishme dhe më komplekse Unaza e madhe e Tiranës do të përfundoj në vitin 2024. Premtimi është bërë nga ministrja Belinda Balluku, e cila tha se në dhjetor të vitit ardhshëm, kjo vepër do të jetë aksesueshme për mjetet. Unaza e madhe mbaron brenda vitit 2024. Volumet e punës dhe aksesi i automjeteve, ndërkohë që pagesat vazhdojnë edhe në vitin 2025, siç e keni edhe ju në projekt buxhet. Por në fund të vitit 2024, të 7 lotet janë të përfunduara. Kantierët kanë nisur shumë mirë për të drejtë. Nuk po ndërtohet thjesht një autostradë, por po bëhet dhe gjithë mbrojtja lumore, kështu që do të shoqërohet edhe nga një shëtitore më pas që do të ndërtohet nga Bashkia e Tiranës. Duke raportuar në Komisionin e Ekonomisë, ministria njoftoi edhe garën për një tjetër projekt infrastrukturor shumë të debatueshëm. Në dhjetor do të hapet gara për koncensionin e rrugës Milot-Baldren. Qeveria u tërhoq nga varianti fillestar për ta dhënë me partneritet publik-privat, pasi kostot dolën të larta. Ndaj vendimi fundit është për ta dhënë me koncesion. Nga muaji dhjetor të lançojmë garën, ashtu siç kemi bërë edhe me pjesët e tjera të korridorit blu, për një koncesion bazuar në instrumentin e pagesës nga drejtuesit e automjeteve, dhe do të kemi shumë mundësinë që këto pjesë të mbetura, pra Milot Baldren dhe pjesa që lidh pastaj Baldrenin me kufirin e Malit të Zi, të jenë pjesë e koncesionit të korridorit blu. Ndërkohë parashikimet janë që në qershor të vitit të ardhshëm të hapet edhe tuneli i Llogaras. Gjykata kushtetuese e ka pezulluar ligjin që i detyron studentët e mjekësisë që të punojnë në Shqipëri për një periudhë 2-5 vjeçare pas përfundimit të studimeve. Gjyqtarët kanë pranuar ankimimin e studentëve të mjekësisë të mbështetur nga deputetët e Partisë Demokratike për të ngrirë efektet e këtij ligji deri në përfundimin e shqyrtimit të çështjes. Në Korik, shumica miratoi ligjin për trajtimin e veçantë të studentëve të mjekësisë së përgjithshme, duke vendosur rregulla të reja. Ato parashikonin që studentët mund të zgjedhin ose të paguajnë kostot e plota të studimeve ose të punojnë në Shqipëri për një periudhë të caktuar 2-5 vjeçare pas mbarimit të shkollës. Ligji u kundërshtua ashpër nga studentët, të cilët zhvilluan protesta dhe dërguan çështjen edhe në gjykatën kushtetuese. Mbetemi me mjekësinë. Mjekët japin alarmin për rritjen e shpejtë të numrit të prekurve nga diabeti. Sipas tyre, sëmundja nuk po kursen as moshat e reja. Specialistët i bëjnë thirrje prindërve që të bëjnë kujdes me fëmijët për të kapur në kohë sëmundjen. Numri i personave që vuajnë nga diabeti në vendin tonë po rritet në mënyrë të frikshme. Janë mbi 90.000 qytetarë të diagnostifikuar nga 86.000 që ishin një vit më parë. Specialistët sqarojnë se pandemia e COVID-19 çoi në një shpërthim të diabetit që nuk kishte hasur më parë.
Por ajo që është më alarmante për mjekët është pjesa e pa diagnostifikuar. Shifra e fundit është mbi 90.000 persona me diabet në Shqipëri. Pra, check-up-i ka zbuluar rastet të reja. Studimet e fundit tregojnë që vet COVID-i i ka shtuar rastet me diabet dhe sidomos me diabet tip 1, ato rastet të cilët u quajnë diabet post-COVID, pra që nuk ishin lidhje me trajtimin, po me vet sëmundjen e COVID-it. Një tjetër problem shqetësues është prekja gjithnjë e më shpeshe moshave të reja. Deri në moshën 18 vjeç janë diku te rreth 600 fëmijë në Shqipëri dhe duke qenë se ky numër ngjetet pak a shumë konstant sepse si të thuash kush mbush moshën 19 vjeç del nga ky grup dhe futen ato raste të reja që zbulohen, në DNA-n time janë rreth 50-60 raste të reja që zbulohen, krahasuar me 40-45 raste në vit që zbuloheshin më parë. Pra, kjo tregon që kemi një shtim të numrit të fëmijëve me diabet. Që prej 1 janarit, fishat e diabetit ofrohen falas për moshën mbi 65 vjeç. Zëvendës ministra e Shëndetësisë Mira Rakacolli bëri me dije se me buxhetin e vitit 2024 do të përfitojnë edhe 4500 pacientë. Në buxhetin e këtij viti janë parashikuara në mënyrë progresive edhe se si do të vinë duke ushtuar 65 vjeçar, vetëm si vjet, për shkakun ushtohen 4500. 65 vjeçar të cilët do të kenë mundësi të përfitojnë nga ky program. Mjekët bëjnë thirrje për parandalim që në fëmijëri të kësaj sëmundje, e cila është një ndër më të kushtueshmet për familjen që ka një pjesëtar me diabet. Duke ju referuar rasteve tek moshat e vogla në ditën botërore të diabetit, apeli kryetarit të Bashkisë së Tiranës ishte për prindrit që t'i angazhojnë fëmijët në sa më shumë aktivitete sportive. Infrastruktura është në fokus të projekt buxhetit të Bashkisë së Tiranës për vitin që vjen. Kryetari Erion Beliej premtoi gjithashtu më shumë fonde për rindërtimin si dhe shkollat e reja. Kryebashkiaku i Tiranës Erion Beliej gjatë prezantimit të buxhetit të vitit të ardhshëm në një takim me qytetarët e Tiranës bëri me dije disa nga investimet kryesore që po ndodhin dhe do të ndodhin në kryeqytet. Ai u ndal të zhvillimi i zonave të ndryshme të Tiranës, e më pas, foli për shkollat e reja dhe rindërtimin. Sa i përket projektit të rindërtimit, Velia i tha se nuk do të jenë vetëm lagje për të strehuar familjet e prekura nga tërmeti, por hapësira me çdo lehtësi të nevojshme për banorët. Velia i tha se buxheti parashikon edhe investimin në dy lote për ndërtimin e shkollave të reja, loti i Saukut, liçeni i That, kopshti botanik, si dhe loti tjetër i Astirit i cili ka një rëndësi të veçantë. Kuqezinjt vijojnë përgatitjet për përballjen vendimtare ndaj Moldavisë këtë të premte. Lajmi i mirë për të gjithë është se Kristian Aslani nuk do të mungoj pasi dëmtimi i tij nuk është serioz. Shqipërisë mjafton vetëm një pikë për të kualifikuar në Europianin e Gjermanisë. Dita e dytë e përgatitjeve të kombëtares shqiptare para duelit të së premtes në Moldavi ka qenë më e plotë. Ndryshe nga e hëna ku Silvinho kishte lënë pushim një pjesë të kuqezinjve, të cilët vinin nga ngarkesat e fundjavës në ndeshjet me klubet e tyre, sot stafi teknik pati mundësi të ketë grupin e plotë në stërvitje. Lajmi që gëzoi më shumë Silvinion ishte fakti që Kristian Aslani nuk ka probleme të qëndrueshme dhe do të jetë gati për duelin e rëndësishëm në Moldavi. Për stafin e kombëtares është jetike që të ketë në dispozicion pa probleme fizike të gjithë futbollistët, ndërsa në aspektin tekniko-taktik nuk pritet që tek kuqezi të ndryshojë diçka për duelin e së premtes. Silvinio do të vazhdojë të besojë të njëjtë skem dhe në pjesën ndërmuese edhe të njëjtëve lojtar për formacionin. Në mbrojtje në ndryshim nga takimet e tetorit, kthehet Ardian Ismaili në krah të Gjimshitit, është më tepër që Arlin Dajeti është i dëmtuar. E vetmja dilemë duhet jetë krau i majti i sulmit, Uzuni apo Seferi, ndërsa Cikaleshi dhe Jasir Hasan janë të padiskutueshëm. Skuadra do të nisë ditën e hetë drejt kryeqytetit Kishinjau për zhvilluar pasdite edhe stërvitjen e fundit në stadiumin kombëtar Zambru. Ndeshja do të luhet të premtet në Dindi Stadium në orën 18. Shqipërisi i intereson minimalisht një pikë për të kualifikuar për para kohë për në Euro 2024, ndërsa Moldavia duhet fitojë në mënyrë që të luajë të gjitha shanset për kualifikim në duelin e fundit që kanë transfert me Çekin. Kaq me edicionin qendror të lajmeve për sot e martë 14 nëntor. Ju urojmë mbrëmje të këndshme.